Do të ecim me të tjera zhvillime, ku kryetari i Kuvendit Ilir Meta ka pritur në një takim kryetarin e Këshillit Kombëtar të Zvicrës, e cila ndodhet për një vizitë dyditore në vendin tonë. Meta pasuroi asaj mirëseardhje në Shqipëri, ka vlerësuar edhe marrëdhëniet e krijuara midis dy vendeve. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta priti në takim kryetaren e Këshillit Kombëtar të Zvicrës, Krista Markwalder, e cila ndodhet për një vizitë zyrtare dyditore në vendin tonë. Meta pasi uroi ato për mirëseardhje në Shqipëri, vlerësoi marrëdhëniet midis dy vendeve tona, duke i cilësuar të veçanta falpranisë te përdomethënëse të komunitetit shqiptar në këtë vend mik, si dhe në kuadër të gjitha vlerave që Shqipëria dhe Zvicra ndajnë së bashku si dy vende demokratike dhe të interesave të përbashkëta. Edhe si rezultat i suksesit që besojmë do të ketë zbatimi i reformës në drejtësi në drejtim të forcimit të shtetit ligjor, të përmirësimit të klimës biznesit, do të kemi shumë të për investitorë zviceran në të ardhmen, të cilët investojnë në Shqipëri, por edhe njëkohësisht ta përdorin Shqipërinë si një bazë solide për investimet e tyre në rajonin tonë. Dhe absolutisht jo vetëm në bashkëpunimin në futboll, por bashkëpunimin e gjithanshëm dhe në ekonomi në mënyrë të veçantë.